Gazetarja Enki Braçaj ka qenë ftuar në një emision ku ka folur më shumë për lajmet e fundit që kanë bërë bujë në botën e showbizit. Ajo është ndalur edhe te kënga re e ish finalistes Heidi Tako, ku nuk I ka kursyer thumbat për të. Tani, ajo po tregohet e zgjuar që më në fund me këtë histori, ajo po fiton se boll humbi. Ajo është depresive, sepse që është një mesazh I qartë për Gjesin, këtë e dim të gjithë, dhe sot e kësaj dite ajo vazhdon dhe I thot: "Unë nuk të fal." Nëse dëgjojmë tekstin dhe pastaj thot: "Se zemra më sjell te ti, kjo nuk ndodh në realitet. Nëse unë të urrej, tha gazetarja." E pyetur nëse ishte nxituar pak me termin depresive, gazetarja kishte këto fjalë: "Jo, absolutisht. Jemi bërë tani me këtë depresionin, bullizmin. Kemi frikë të themi mendimin ton. Në këtë kohë që gjithë njerëzit kanë probleme mendore. Depresive është një person që shikon vetëm zi, dhe unë mendoj se shikon vetëm zi, sepse është një vajzë që mori gjithë atë famë nga shtëpia e famshme. Atë famë po e përdor për famë dhe para. Bravo në fund të ditës, por mund ta përdorte shumë më mirë dhe mund ta përdorte larg hijes së Gjestit. Nuk mendoj se ajo duhet të vazhdoj karrierën e saj muzikore, të flas vetëm për ishat në këtë jetë. Mua nuk më pëlqeu, më duk depresive", deklaroi gazetarja, duke thumbuar kështu këngëtaren Heidi Tako. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.